Ever, ever. Këngo mu nuk dal në kamera. Ta shpifin. Jo. Të ha gjithën, okej? Përshëndetje. Welcome back. Shpresoj që t'jeni mirë Ditën nxehta, t'jeni në plazh, bukur e bukur, jo si ne. Këtu në shtëpi. Videoja e sotshme është një challenge, challenge i fundit të gjithë e pëlqyet. So we're doing another one me baby foods. Sot do të provojmë ushqime bebesh. Do ju tregojmë çfarë kemi marrë dhe pastaj do ju shpjegojmë si do bëhet ky challenge, okay? Janë patatina orizi dhe me shije molle. Duket shumë disgusting, por do ta shohim. Me dhe snackun tjetër, janë me misër edhe me Thjerza. me thjerza. Smoothie për bebe, që është me mango, banane dhe me oriz. Këtë tjetrën, pul me perime dhe me arrë kokosi. Jo, me qumësht arrë Po, me qumësht. Me qumësht. korkosi. Me qumësht arrë kokosi. Kjo duket më e shpifta për mendimin tim. Është pure me spinaq, është peshku, e kemi marrë me salmon. Oh my God! Je alergjik të më duket. S'ka gjë. Tjetrën, që këto për shembull unë kur i haj në gjellë, që as nuk e haj. S'ke hëngër në herë me mu. Asnjëherë. Ta Është shpifin. qull me bizele. Ta Okay. shpifin. Okay, we understood. Pure me kungull jeshil, kungullesh, jo, kungull jeshil. Nuk e di, nuk e di në shqip. Leave me alone. Kemi këtë amitën që për mendimin tim kjo do jetë më e mira se të gjitha. Strawberry waffles janë, si thon waffles a vend në shqip, nuk ka. Nuk ka, petull, nuk quhet petull. Jo, se di. S'ka, nuk kemi. Okej, njerëz, komentoni si quhet waffle në shqip. Një fjalë shqipe, se unë nuk e di fare. As ti se din, mos bë kot. Okej, është me lule shtrydhe, këto besoj do jenë të mira, por do i provojmë. Kush mendon ti se do jenë më të këqijat nga gjithë? Jam midis dyve, dy. Kjo me spinaq edhe me Je, ajo me, pa, për këtë. me kështu me salmon, edhe kjo me pule dhe me qumësht arrë kokosi. Unë mendoj që është kjo që tha Ida edhe kjo me bizeli. Që të bëhet më interesante, më gallat, më funny, do bëjmë kështu. Do bëjmë guri letra dhe gërshëra ose tek qift kush fillon i pari, kush han i pari Kush nga janë dy. i pari? Për shembull, është domi i pari, do mbyllë syt, unë do i zgjedh njërë nga këto, do e hap, do e mbush lugën. Që Ida do të ma fusi. Në moment që Ida do të më japi këtë, unë nuk duhet të bëj asnjë lloj Asnjëri nga reagimi. ne, s'do të bëjmë reagime. Nëse ka reagim, duhet të mbaroj Do të hajmë gjithë te. Teksa bigëç, e imja. E hënk, o bo bo, look. Perime, pule dhe lait de coco. The fuck? Give it to me. Nuk e gati për të qënë babat, duket, nuk din me hap këto. One minute. 2 minutë. What the? Heh, jam gati për të qenë mami. Jam. Erë, Nuk ishte. disgust. Eh, ua, është si, Të gelatin. është si gelati. Po qa herë të keqe O, kishte, po, më po. rrofë shtëpi. Do je sigurt që do hash gjithë atë? Nëse nuk bëjmë mimika, nuk e haj gjithën. Harrove? Po në qoftë se bërë mimika? Dhe haj gjithën, okej? She love lose. S'ka asnjë lloj shije. Lose. Lose. Qa do të haj gjithën këtë? Do më kuahet kjo gjithën! Ja kështu të paktën nuk shkojnë dëm këto. Oh, dhe e vjellë për të... E do. Ose zgjidh atë. Ah, shi nuk. Me kam zgjidh atë me kështu, me kungull. O bo bo, era banjo me rob shtëpi. Jo, e di si vjen era, era kur e di kur pretet bari, edhe është bari i freskët, pastaj jo. Jo, era bari është kur të Hajde lopa ime. Lopa ime, look it, look. Mu. Mushe lugën. Ramush. Jo. Si me që gara, mbushe lugën. Mush, do të... E kam mush. Fute. Tash unë s'do të bëj asnjë lloj reagimi, ë? Ha, ma. As më reagim! Kësa bese do e provojmë të dy për njerë, se it's gonna be very hard. Di që do bëjmë fund? E bënë reagimin! E bënë reagimin! Jo, e di që do bëjmë fund? Qa ke? Qa ke? Gjoni njerëz, që do bëjmë për fund, sa po merr disi ide. Do bëjmë mix gjitha këtyre dhe do i hajmë. Uhuhu! Bizele. Bizelet, çaj hëngre ti? Apo këto? O do, nuk hajt kjo, që ka si... A di, Nuk se më pak mi budale. Edhe me bojë grim? Tash mund të bosh reagim. Pse s'mund të një luksa për dy për shembull? No, baby to nuk do japim kur kështu budalligu. Next. Keve një luk. Mm. Apo dhe një luk plus. Budale. E kalove me ujë poshtë. Safër. Këtej apo këtej? Tej. Këtej. Do haje këtë me pul. Me bys lart prap. Qa ke? Imagjino si ka reagu kur ka qenë beba. Kam dalë sy të venit me rob shtëpie. Të shije më mirë. Për zotin kam dalë U sy të venit. traumatizove? Wow. Na trego tash çfarë ndodhi se unë se mora vesh, unë thjesht ta futa, nuk bën asgjë. Para, e futë shumë shpejt dhe preku. Ajo thellë. Edhe thellë. Jo më të keqes. Mos u je shumë dramatik. O zemra më Seriously, you are so dramatic. Jo se do më mytish. gati. Një sa për Po, nuk jam, I'm not scared Okej. like you. Ma, ma, Për shembull, unë ke kjo e parë nuk bona që dëgjoj. Are you serious? Oh, mo. go, let's go. Ooh, do it first. Era peshk, era peshk, si sardele. Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Liar. Liar. Mashtruse. Ajde të shih. Shtruse. O zot sa e keq është, o zot. O ma! Unë besoj do të më pëlqejë kjo. Mbushe dom, mbushe. Mbushe, edhe pak, edhe pak. Mbushe. E mush, ama! Qista e ka mush! Jo, mbushe sa unë. Mbushe edhe pak. Prit. Gjire nuk... Puta. Fute. Fus vet. Fute. Fute. Fus vet. Hape. Fus vet. Hape. Ja, ja, ja. Ja. E, dhe keni pa, edhe thonë jemi ne dramatikët. Dramatikun ke in question. Ha më sikur të vram. E të kemi, na kanë ngelë më të mirat. Pastaj në fund i përzim gjitha bashkë do i hajmë. Mm. Ka zero shije, po kur them zero... Ska, nuk ka shija si të gjë, thjesht sikur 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 të hëngër. Ti jep atë ka erën kur e fut, pastaj tu hëngër. O, mendo ti që ka shije dhe pastaj ikën era edhe asgjë. Era fort. Era fort baby. Për zonë era fort. Si kokoshka, të shtypme, Me mollë. me shije mollë. Dhe. Të treja. Në provojmë këtë tash. Mirë. S'ka shije, si me hëngër dru. Dru. Çfarë? Dru. Për e ngrënshme. No. Mm. Nuk ka asnjë shije që e ngrënshme. Me moll, banane dhe oriz. Është si tip Oriz, pse ti kanë kaq fiksim orizin e? Gjitha ne. Në keqe. Si si Ama se e keqe po, s'është edhe aq e keqe në krahasim me tjera. No, it's not good. Në krahasim me Gjengjere. Bar. Gjithë e bari. Në këtë. Shumë herë më trash se sa suko, por nuk ka sheqer fare. Sepse ushqimet e bebeve, ju siç e dini, nuk kanë sheqer. Çe Nuk më pëlqen. E din e, e pin, wow, është shije, pastaj si me pi ujë. Tani. Jo, jo, të lutem, Zemra ime lutem, bukur, bë lutem, gati qesën për të vjellë. Lutem. Një lugë nga kjo. Një lugë nga kjo. Oh, një lugë nga kjo. A zemra të lutem, u qa. Boll, boll, boll. Oh my god, take glass. Oh. Them si ka dalë, duket si Merë. A, Merë lugë. Ha mos na bën nazë tash i bë kot me ky, sikur qa është. E hajnë bebat si pa hajë ti. No. Go. Një, dy. Hajde ti para, Jo, dy. ti para. hajde, këson pika çik, e imi është tata. Ja. Ma, ma shije ka tash se sa shumë. As ta shpif? A i ke bo si ato matët kur qenë. Tani do vjell dhe. I win, as always. I'm the best and he's the loser. Ooh. Loser, loser, loser. Ooh, si ma bosh në fillim? Qesh mirë kush qesh i fundit. Po, unë fitova. Loser, loser. Kemi një me një me challenge-at. Unë kam fitu këtë sotshme, ndomi mund ta themi. Kemi që ndoshta ka fituar të tjetrën, okay? Konkluzioni. Konkluzioni. I would never, Ever. never, Ever. ever, ever t'i jap fëmijës tim kështu budallëqe. I hëngrëm? I hëngra. Shihemi në videon e radhës dhe komentoni çfarë videosh tjera. Pse po përshpëris? Komentoni çfarë videosh tjera të bëjmë. Mos ma ve dorën para se më pengo mu nuk dal ke kamera. Okay, now. Calm down. Ciao.